Hajredin, përshëndetje. Furna. Unë jam Blediona, gazetare nga emisioni Piranja. S'kam kohën e më marrë. Po Dvoricën e njihni? Kush është ai? Ky djali, shpër Zotin po Dvorica, është 1989 i lehtë. Nuk e njihni? Se njo, jo. Ai është personi për cilët ju kërkoni lehtë? S'dua unë më marrë me kësi punë se sëmë të kërku. Si mashroni njërës duke kërkuar. Si mashroni njërës. Tek sa ne kemi njësë bisedin me të, dy agentë të policisë të klinës se ndalojnë duke njallu reagim agresive të ti. S'kom shku unë, më falë, s'kom shku në biznesë. A banë më si me më shku. Të regjistru. S'ki drejt me më kaptim. Ju keni të drejt mashroni njërës. S'kone të mashtrimin, a njëri në në njërë. Njërë. Me shumë vështirësi, dy agentët arrin të neutralizojnë. Dokumenta të ja, shoh motor se s'ka më në stan. Co janë kartela të gjitha, ku personi, hajre din, ma shko njërzit. Dhe në bashkëpunim dhe me policinë e klinës, dhe shkoj atje ku e meriton dhe për të verifikuar që gja. Pse i rezistoni? Ku shkini policia? Policia ku bëti një që e ku më ashtru une? Bëti një shumë aparash në emër të njëzve të sëmurë. S'kemi. Je i regjistruar, zotëri. Je i regjistruar dhe i ndjekur gjatë gjithë kohës. Dhe vajza për të cilën ju keni qenë, çfarë keni kënë? Vajza s'kur gjatë, si kom thënë. A keni kërkuar lekë? Jo, s'kom kërkuar me to. Ju jeni mashtru. S'kom kërkuar. Ti jeshi qënë përse kënë policurë? Qa jam unë e stacion policurës? Unë atje bisedojnë. Ani, shkojmë bisedojnë. Hajredini, mashtru e si 30 vjeqar, u dërguar në postën policore të klinës.